Banorët e Lazaratit duhet të rezikojnë jetën duke kaluar mbi këtë urë të improvizuar për të nxjerrë baktit në kullota, apo për të shkuar drejt tokave. Ura u shemb një vit më parë dhe gjithë kjo kohë nuk ka qenë mjaftueshme për autoritetet që ta rindërtojnë. Madje vetë banorët janë ndaluar të investojnë në ngritjen e një rruge të sigurt pasi për shumë kohë. Vdekja e dy elektricistëve aty e shndroi urën në vend krimi. Tanë do mire masa do bëne një vit e tërë këtu nuk nga kalen të amushëm apo të një mirimajtje këtu dhe ne vetë privatisht, sepse ka qitë zonë krimi, këtu sërri asit qieri fare as për krimi as për gjithë. E lasa o katanistë këtë gjithë gjithë kjo rrugë këtu, tani në skemi nga shkojmë as me zetora, as me makina. Banorët e veçanërisht barinët janë të vetëdijshëm për rrezikun që ju kanoset në çdo hap që hedhin mbi urën e rënuar, por thonë se nuk kanë zgjidhje tjetër. Turpi bashkisë, turpi qeverisë, turpi i komunës anë, që nuk ka një urë. Me sa duket, zgjidhja do të vonoj pasi drejtuesit e bashkisë pretendojnë se kjo urë mbi lumin Drino nuk rezulton të jetë në inventarin e institucionit të tyre. Këtë argument ata ja kanë parashtruar edhe prokurorisë për rastin e vdekjes së dy elektricistëve shkurtin e vitit të kaluar. Ura rezulton të jetë ndërtuar dhe përdorur nga ushtria popullore.